Mund të jetë mbyllja e TikTokut një qasje që mund të uli sa do pak këtë dhunë që fillon online dhe konkretizohet pastaj jashtë. Nuk mund të ndalojmë lumin. Sot teknologjia po vjen dhe avancon, fëmijët tan lindin me celular dhe po shkojnë drejt teknologjisë inteligjencë artificiale. Jemi drejt një teknologjie, brezat do të avancojnë dhe ditë më të këqija, po dhe më të mira do të vinë. Ditë më të këqija sepse kërkohet një mbrojtje, kërkohet një informacion për njerëzit, kërkohet mbrojtje e tyre, por dhe ditë më të këqija sepse raste të tilla me abuzim e ka. Çfarë mund të bëhet? Patjetër që ka diçka për të bërë. Dhe nëse do themi që të mbyllet TikToku, nuk e kanë mbyllur dot as në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as në vende tjera, vetëm e kanë ndaluar. Madje askush nuk ka mbyllur dot Facebookun. Pa futeshe me VPN, një eksperiencë personale. Sokol, për ta mbyllur këtë diskutim në lidhje me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur në Durrës, çfarë mund të themi dhe në cilën fazë janë dhe iniciativat ndoshta për mbyllur rrjetet sociale e të tjerë? Në fakt, pjesa e mbylljeve të rrjeteve sociale... TikTok-u më konkretisht. Është vetëm një debat që është bërë përmes po në rrjetet sociale. Pra, është kërkuar nga njerëzit pas kësaj ngjarje, por nuk është se ka ndonjë iniciativë konkrete pra nga ana e autoriteteve përgjegjëse. Megjithatë, gjithsesi, nëse do të merrej pra parasysh si alternativë për mbylljen e TikTok-ut, unë kam përshtypjen që nuk do të ishte zgjidhja e duhur për mbylljen e këtyre hapësirave. Sigurisht që kanë ngjarje të cilat janë iniciuar, ngjarje kriminale përmes TikTok-ut dhe rrjeteve të tjera sociale, por në krahasim me të mirat që sigurisht sjellin këto rrjete sociale, janë sigurisht nuk ka të krahasuar, janë shumë më tepër. Këto pak të këqija që krijohen pra nga rrjetet sociale, sigurisht që duhet merren dhe të trajtohen në mënyra të duhura që të rregullohen pra përmes rregullave dhe të mos ketë probleme të tilla. Pra, nuk mendoj që është një zgjidhje bllokimi apo